Shumë familje në fshatrat e Kuksit angazhohen gjatë muajve të verës në mbledhjen e bimëve mjekësore. Tashmë është sezoni i bronicave të egra, një nga bimët mjekësore më të kërkuara, që po shitet në tregun agroshumor të qytetit të Kuksit me 1000 lekë për kilogram. Me 10000 sipas cilësisë. Po di që na sot e kena si këtu për me shit. 10000 lekë. Kokë më kokë të imlidhen. Interesi i konsumatorëve për brunicën e bjeshve të Kuksit këtë sezon është në ulje. Ska njerëzit parë. Kumbla në 3000 lekë ose rrush. Disa antarë të një familje arrin të mbledhin rreth 10 deri në 15 kg brunicë. Borët, që si më datë në me njerëz shtëpisë. Borët, 10 kg, 15 kg. Por gjithë ditën bjesh kë gjallëprit ka dhe tereni vështirë. Kjo bimë mjekësore sipas mbledhësve në këtë sezon është në një sasi shumë të vogël, kjo për shkak të mungesës së rreshjeve gjatë kësaj periudhe. Cilësia vallë më dobët që 2-3 vjet. Ndryshe nga një vit më parë, brunica e bjeshkëve të Kuksit po shitet me rreth 200 lekë më shtrejt për këtë sezon. Ndërkohë që vlen të theksohet se tek grumbulluesit që operojnë në Kukës ende kanë një sasi të konsiderueshme të sezonit të shkuar të brunicës së that.